Mirë, jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Dashumish, ju themi mirëmëngjes të gjithë atyre që sapo janë zgjuar. Kemi kaluar kështu pjesën e parë ku jemi përpjekur të japim informacionet më të rëndësishme sa i përket një fillim diteje të mbar. Ndërkohë tashmë do të kalojmë me tema dhe diskutime, do të fokusohemi pak tek studimet dhe tek kërkesat e le të themi të rinjve shqiptar dhe dëshira e tyre që kanë për të studiuar jashtë shtetit. Po çfarë i shtyn pikërisht ata rinj për të studiuar dhe zgjerë dhur universitete kryesisht jashtë Shqipërisë? Do të kemi mundësi sot të diskutojmë në studio. Do të jemi me Skype në fakt nga Kina për të folur mbi të gjitha detajet që sapo i përmendëm. Do të jemi me Eriketa Qallia, i studente ekselente shqiptare në Universitetin e Shangajt në Kinë për shkenca dhe teknologji për degën inxhinieri dhe shkenca kompjuterike. Mirëmëngjes dhe mirëserdhe. Mirëmëngjes Eriketa. Mirëmëngjes, ju falenderoj për ftesën dhe jam shumë e lumtur sot në fakt që i themi mirëmëngjes Shqipërisë për te emisionin tuaj. Faleminderit ju që jeni me ne ndërkohë Eriketa, sekondë e theksoj edhe Flori. Mjaft të rinj shqiptar zgjedhin që studimet dhe të ardhmen e tyre, po themi, të dijes ta shtrojnë edhe të kenë kështu mundësi të marrin më shumë njohuri në universitete të cilat funksionojnë në Europë po edhe në mbar botën. Ju keni zgjedhur Kinën. Pse zgjodhët Kinën? Në fakt është për të ardhur keq, që vazhdojmë edhe diskutojmë akoma këtë çështje dhe ngelet akoma një plagë shoqërisë shqiptare. Por të vetme në arsye, sepse këta të rinjë çdo ditë më shumë pretendojnë për të shkuar jashtë, një ndër këto të rinjë jam edhe unë. Në fakt, asaj kohë nuk është se kam pasur një përgjigje relative përveç sa pyete, përveç faktit se kam besuar potencialet e mia dhe thosha gjithmonë që ndoshta Shqipëria nuk është mjaftueshëm për mua, por tani me kalimin e viteve kam kuptuar që kanë qenë shumë arsye bashkë. Nëse do ndaleshim edhe do të diskutonim, unë mendoj që minutazhi televiziv nuk është i mjaftueshëm, por që mund t'i ezaurojmë në... Por mund të themi disa gjëra. Ja, për shembull, ju keni qenë duke studiuar në Shqipëri dhe keni ndërprerë studimet për të shkuar në Kinë. Çfarë ju bëri, çfarë ju shtyu konkretisht për ta marrë këtë vendim? Sepse të nisësh studimet dhe t'i lësh përgjysëm për të shkuar në një vend tjetër është një lloj risku deri diku. Pa dyshim që është një risk, unë fillimisht do ndalem në atë arsye që kam pasur personale, ka qenë karriera ndërkombëtare, dhe kur jemi duke diskutuar për karrierën ndërkombëtare, pa dyshim nuk duhet të harrojmë faktin që potencialet, por ndërkohë kur ti paralelizon ato me atë që ty të ofrohet në Shqipëri, kur ato nuk përputhen në një pikë përbashkët, normalisht që ti do synosh për ti, por dhe kjo ka qenë arsye e parë, ka qenë karriera ndërkombëtare. Nëse do ndalesha në një arsye të themi më të prekshme... Jo, vetëm pa kaluar tek arsyeja tjetër. Ju thoni karriera ndërkombëtare, po, pa diskutim që është zgjedhje personale, po gjithnjë ka një perceptim se përket Kinës se është ende në një regjim komunist dhe shpesh ka paqartësi qoftë edhe nga brezat e sotshëm të rind se si mund të jetë ajo në aspektin e një karriere ndërkombëtare, sa mund të jetë gjithë përfshirëse, sa mund të jetë me standarde të tjera. Të them të drejtën, kjo është thjesht një klishe, edhe është krijuar le të themi një rreth vicioz i këtyre njerëzve që diskutojnë në lidhje me Kinën në këtë lloj raporti, por unë do të thosha padyshim dhe jam shumë i sigurt për këtë që nuk është në fakt një regjim i tillë dhe kam përshtypjen që nëse gjithë priren për të pasur një mosimdhënie dhe një background akademik perëndimor, harrojnë në fakt që lindja është ajo që mund të siguroj ty diçka më shumë, domethënë le të themi ai background që ti merr nga ato universitete, sepse ata janë le të themi deri diku janë njohur edhe e zhvillojnë të karrierën ndërkombëtare jo vetëm bazuar në një mosimdhënie cilësore dhe prestigjioze, por bazuar edhe një disiplinë të mirë fill që në fakt Shqipërisë i mungon dhe nëse nuk e marrim ne eksperiencën këtu për ta përçuar atë në Shqipëri, do të vështirë që njerëz të tjerë ta bëjnë. Kështu që kjo ka qenë një arsye tjetër. Faktin këtë do ta rendisë si arsye për të shkuar në Kinë, jo për mos të shkuar, sepse perspektiva ime në kundrejt këtij raporti është totalisht ndryshe. E qartë, dhe ndoshta për të bërë një krahasim dhe për të vazhduar aty ku ndërprem pikërisht një diferencë mes universiteteve dhe shqiptare dhe atyre në Kinë, cila është diferenca për sa i përket të ardhmes që mund të ofrojë secili prej vendeve? Në fakt, unë diferencën e parë që kam vënë re është ajo që ne ndryshe e quajmë mungesa e sigurimit të punësimit, nëse në universitetet e Shqipërisë nuk ka një iniciativë le të themi relative për këta studentë që pas diplomimit kanë një internship siguruar dhe pas asaj një punësim të siguruar në Kinë, kjo është totalisht ndryshe dhe unë e nis prej këtu sepse kjo është ajo që ne na dhe më shumë si shoqëri.
dhe për Kinën dhe universitetet e Kinës, kryesisht ato që janë prestigjioze dhe mbahen për një, le të themi, një background akademik shumë të mirë, ata e sigurojnë studentëve tyre një sigurim, një punësim të siguruar, dhe nga ana tjetër, le të themi, ka dhe një cilësi të këtyre universiteteve, gjë që unë nuk e kam parë në Shqipëri për fat keq. Dhe tek cilësit që ju përmendni, Eriketa, do doja ta lidhim bashkë me pjesën e arsyeve specifike. Ne fillimisht u ndalëm tek karriera ndërkombëtare dhe ndërhyrja që unë bëra, ndërkohë tek cilësia më tej, çfarë arsye tjetër edhe më të fortë kur vëre edhe këtë cilësi? Ideja është që në Shqipëri ti nuk do ta kesh një sigurim social në momentin që ti diplomohesh. Ajo që unë kam vënë re është fakti që ti mund të jesh një student shumë i mirë, mund të kesh potenciale, mund të kesh mbaruar këto studime me rezultate relativisht të larta, por në momentin që ti shkon dhe kërkon një vend pune, gjëja e parë që ty do pyetet është ku e ke eksperiencën e punës. Si supozohet që këto student kanë eksperiencë pune, kur ndërkohë gjatë kohës që kanë qenë me studime, u është dashur pse jo ndoshta të punojnë, sepse jo të gjitha familjet shqiptare mund të sigurojnë këto të ardhura për të studiuar. Dhe nga ana tjetër, kur ti supozon që ky student duhet të ketë një eksperiencë pune, pse nuk ja ke siguruar? Ne nuk kemi politika të mirë fillta për të iniciuar dhe për të siguruar këtyre të rinjve një internship apo një eksperiencë pune, edhe pastaj të shkojmë deri ke ky vend punësimi. Pra për mua kjo është arsyeja e parë, dhe është shumë e rëndësishme, sepse ti investon një pjesë të mirë të jetës tënde për të shkolluar edhe për të pasur këtë background të mirë akademik, dhe pastaj ti arrin atë pikë që ty nuk të ofrohet as ky vend pune, është për të ardhur keq. Kështu që unë vazhdoj dhe këmbull që kjo është një ndër arsyet më kryesore. Megjithatë, Eriketa, përpos benefiteve që mund të kesh duke studiuar në një vend siç është Kina dhe Shangai, sigurisht që ka dhe vështirësitë e saj nga krahu tjetër. Duke qenë se do duhet të jetosh dhe t'ja dalësh i vetëm ose e vetme në një qytet ku ka miliona banorë dhe sigurisht mbijetesa në shumicën e rasteve mund të bëhet e vështirë, apo është një ide e krijuar gabim? Është e vërtetë. Nuk mund të heqë asnjë gjë nga ato që the, sepse është e vërtetë, edhe unë në momentin që kam ardhur kam hasur vështirësi, dhe për një vend si Kina normalisht e para do ishte gjuha dhe komunikimi. Është një ndër ato vështirësitë që ty do duhet kohë, sepse nuk është një gjuhë e thjeshtë, dhe është diçka që ne kemi ftuar ose le të themi nash rrahur veshi edhe ta kemi të lehtë për ta mësuar këtë gjuhë. Kjo është një e para. E dyta, po padyshim që janë edhe ato arsye financiare. Por unë mendoj për këto student që shkojnë jashtë dhe kanë një bursë të siguruar, është pak më e thjeshtë, por vazhdon që të ketë ka vështirësitë e veta. Tani, Eriketa, është shumë mirë që më në fund edhe të rinjve shqiptarë, studentve, aq më tepër edhe atyre ekselent, i është dhënë një mundësi që ata të zgjedhin universitetet pse jo më të mira, më të dashura për ta në mbar botën. Sikundër, keni bërë dhe ju për zgjedhjen tuaj. Ju thatë dhe insistoj ta përmend që një nga arsyet kryesore është dhe karriera ndërkombëtare. Sigurisht janë mundësitë sot për shkak edhe zhvillimit teknologjik. Çfarë ndodh me Eriketën në momentin e përfundimit të këtyre studimeve në Kinë? Cila është ardhmja e saj? A është në mendimet tuaja për të kthyer dhe për të investuar gjithë këtë, po themi, dijen ndërkombëtare në vend, në Shqipëri? Unë uroj shumë që do ishe një kontribuese e mirë për vendin tim, për krah eksperiencës dhe asaj që unë duhet ja për vendin tim, por e shikoj të vështirë. Dhe ju do më pyesni pse e shikon të vështirë, Eriket. E shikoj shumë të vështirë sepse ajo që mua më ofron shoqëria aty dhe kryesisht, në fakt ka vënë re që ato njohuri që ti merr në perëndim apo në lindje, ti nuk gjen një ambient të mirë profesional për të kontribuar në Shqipëri. Nuk e gjën dhe kam përshtypjen që nuk e kam në fakt një plan për të kthyer dhe për që një kontribut të reale vendit tim. Do sa mund të bëjë këtë nga distanca. Dhe kjo është pjesa më e trisht në fakt, Eriketa, se për fatin e keq ju sigurisht në e thoni me zëtë lartë këtu, teksa e ndjekin dhe dëgjojnë gjithë shqiptarët, një pjesë konsiderueshme shqiptarëve, por është momenti më i trisht dhe një nga arsyet pse ndoshta edhe ju do të na thoni kush janë shtyllat kryesore që në cilat duhet çdo qeveri apo në pikpamjet tuaja duhet të ndërhyjmë në sistemin e arsimit universitar, ndoshta në të ardhmen mund bënte që një pjesë studentëve që ndronin dhe të investonin këtu karrierën e tyre.
Pa dyshim, kjo është një pikë dhe në fakt të vjen keq sot kur shikon raporte që rreth 79% e këtyre studentëve kërkojnë të ikin dhe ata që studentë që largojnë prej vendit, gati më shumë se 95% nuk dëshirojnë të kthehen. Dhe nuk është se nuk e duan vendin e tyre. Jam shumë e bindur që ne të gjithë duam Shqipërinë. Por për atë që ne na ofron Shqipëria momentalisht nuk është e mjaftueshme për le të themi për të zhvilluar karrierën tonë dhe për të pasur një startup të mirë aty. Se këtu vjen një paralelizëm figurativ, të asaj që ti investon, si investon dhe sa kohë të merë, dhe pastaj ti do të shikosh frytet e kësaj pune. Dhe në Shqipëri, kam përshtypjen që deri në këto momente nuk mund t'i arrish të shikosh, për shkak të dobësisë, le të themi, strukturore ekonomike, dhe nga ana tjetër, më vjen keq të them sot që vazhdon buxheti, por këta të rinë shqiptarë vazhdon të jetë 0.01% të GDP-së totale, dhe kjo është një ndër ato arsye që edhe të rinj janë të aftë të shikojnë me sytë të tyre që nuk është se i kanë aq mundësi të mjaftueshme për të qenë aty dhe për të zhvilluar në Shqipëri. Por është mund të jenë kontribues. E qartë, Riketa. Ne na vjen keq në fakt që e ke marrë këtë vendim, megjithatë kur nuk duhet thënë kur, na keni lënë një mision të vështirë ne që kemi mbetur në Shqipëri, ndoshta për të dhënë kontributin tonë dhe për ta çuar përpara këtë vend, por sigurisht le të shpresojmë që do bëhet më e mira. Si për ne që jemi këtu kemi vendosur që ndrojmë, por edhe për ata që ndoshta një ditë do të kthehen, kështu që ne do t'i kemi do të jemi shpresë plot. Në fakt, unë doja vetëm të thoja që të gjithë ata që qëndrojnë momentalisht në Shqipëri, sidomos këta të rinj, realisht duhet që të jemi shumë krenar, sepse nëse ne ikëm dhe le të themi deri diku treguam pak të dobët përballë këtyre sfidave, ata vazhdojnë të qëndrojnë fort aty edhe të punojnë për vendin dhe të jenë kontribues të tij. Kështu që padyshim duhet të jemi krenar, edhe jam shumë mirënjohëse. Shumë faleminderit që ishe me ne sot dhe në fakt tregove detaje interesante si nga jeta por edhe nga mënyra se si duhet të marrim vendimin tonë në jetë për të ecur përpara. Faleminderit. Dhe Eriketa, jo vetëm të falenderojmë për këtë komunikim që patëm, por urojmë shumë suksese në karrierën tuaj, në studimet tuaja, edhe pse jo, ndoshta në një të ardhme, emri juaj të lartësohet dhe të na bëj krenar gjithë shqiptarëve. Faleminderit. Ju falenderoj pa mas. Jam shumë e lumtur që isha pjesë e emisionit. Ju përshëndesim të gjithë shqiptarët nga Tina. Faleminderit.